Zonja Balluku, pak më parë kur ministri Rama bëri publike ndërprerjen e marrëdhënies diplomatike me Iranin për shkak se ky shtet qëndron pas sulmeve kibernetike, pas hetimeve që janë kryer, është sepse Shqipëria ka qenë objektiv i këtij sulmi nga ky shtet dhe a janë mujahedinët për shkak të mujahedinëve Shqipëria është goditur dhe çfarë sa e siguron shteti shqiptar qytetarët e saj që Irani do të qëndrojë deri tek sulmet kibernetike dhe nuk do shkojë më tej ndaj sulmeve ndaj vendit tonë. Faleminderit. Shqipëria është një nga vendet më të sigurta në Europë. Shqipëria është një vend që nuk është vendosur kurrë në sulme terroriste dhe jo për faktin se nuk jemi të ekspozuar, pasi të vetëm fakti që jemi antar të NATO-s na bën që të kemi armiqt tan, por sigurisht ka qenë gjithmonë një punë e mirë e bërë nga shërbimet, nga grupet e antiterrorit dhe unë ju siguroj dhe me këtë rast gjithë qytetarët shqiptarë që ne do vazhdojmë të bëjmë të njëjtën punë të mirë për të pasur qytetarët tan të sigurt dhe të pa ekspozuar ndaj çdo lloj sulmi tjetër. Faleminderit shumë, ditë mbar.